Lirohet Myrteza Çaushi pas seancës gjyqësore të dhënies së vendimit përfundimtar që zgjati rreth 2 orë, ku gjyqtari Martin Deda liroi në sallën e gjyqit duke dënuar me kohën e paraburgimit, Zani Çaushi është larguar me një foristrad i rrethuar nga njerëzit e tij. Masat e forta të sigurisë nga policia që do të shoqëronte Zanin në ditën e dhënies së vendimit kanë filluar që në momentet e daljes nga porta e burgut 313. I shoqëruar nga disa 10 forca speciale, Zani me 12 shokët e tij është përballur sot në mesditë për të fundit herë me trupin gjykues. Gjyqtari Deda në seancën e fundit të superprocesit ndaj Zanit dhe shokëve të tij bëri një përmbledhje të aktivitetit të grupit të shumë përfolur. Trazirat e marsit të 97-s, tha Deda, dikuan armatosin e gjithë të pandehurve, shumica të cilve i kanë përdorur ato për akte të ndryshme kriminale. Megjithatë, duke u nisur dhe nga vetë pretenca e prokurorit të çështjes, Gjevat Hana, Deda theksoi se nuk kemi të bëjmë me një band të armatosur. Veprat e kryera nuk janë të përbashkëta, tha ai, por vetjake. Duke u bazuar gjithnjë në pretencën e prokurorit, gjyqtari Deda shfuqizoi disa akuza të rënda si vrasje, grabitje apo plagosje, pasi këto nuk u vërtetuan dot gjatë procesit gjyqësor. Pas përmbledhjes së aktivitetit të pandehurve, gjyqtari Martin Deda dha vendimet përfundimtare të drejtësisë, ku më e rëndësishmi sigurisht ishte lirimi në sallë i Zanit Çaushit. Lirimi në fetor të pandehurit Myrteza Çaushit për veprën penale të armatës pa leje, në bazë në 278 paragrafi 2 i Kodit Penal, e dënon me kohën e paraburgimit duke urdhëruar lirimin e tij në sallë të gjyqit. Pushimin e gjykimit. Për veprat penale të krimit të bandës armatosë, të kryes e krimit nga banda armatosë, vrasjet e shtetës Bernard Duçka, Niko Barak, Neritan Dednika, Edmond Dednika, rëbimin e shtetës Artur Gjosh, Lumë Petriti, Fotokola, Sokol Kamberi. Përveç Zanit u dënuan me kohën e paraburgimit duke u liruar njëkohësisht dhe Afrim Rami, i njohur me emrin Luciano, Kastriot Gordhuçi, Taulan Shyti dhe Edmond Dule. Ndërsa të pandehurit e tjerë u dënuan për vepra si vrasje e krime të tjera, ku më i penalizuari ishte Dorian Saliu, i cili duhet të vuajë 15 vjet burg. Leonardi Drizi dënohet me 10 vjet burg, Gji Gordhuçi 5 vjet, Skerdian Bajrami 3 vjet, Pëllum Bajrami 5 vjet. Gjithashtu u dënuan me nga 3 vjet burg Secili dhe Ferdinand Tafili, Ahir Hiraj dhe Renato Çerçizi, për të cilët prokurori Hana kishte kërkuar sidonim kohën e paraburgimit. Ndërsa çështja ndaj Renato Sadikut pushohet pasi ai tashmë është i vdekur. Kështu ka marrë fund sot një nga proceset më të përfoluara të ngjarjeve të mars 97-s. Vuajtja e dënimit për ata që dënohen me burg fillon në ditën e arrestimit të tyre në shtator të 97-s, ndërsa kërkesat për apelim të vendimeve të faktit mund të bëhen pas 10 ditësh.